Reshet e ditëve të fundit kanë rikthyer frikën dhe shqetësimin tek banorët e Zeranikës në Elbasan. Kjo pasi një pjesë e argjinaturës së këtij përroi është dëmtuar. Ja, çifte gjenia si është këtu. Zeranika ja po punoni. Do më thënë qytetin gjithë kjo. Lagjen këtu për 200 ca familje këtu përsita. Jo të rrezikuar, po flen gati thoshte me meroje. Ai ignora na bllokomi fare fakt. Nuk është hera e parë që banorët përballen me të tillë problem. Një dëmtim i tillë mund të çajë shtratin e përrojt, duke rrezikuar banesat për rreth. Është shumë problem vëlla, me thënë drejtën. Domethënë kemi gjithë këto vite po të shqetësim kemi pas. Rrezikon jashtë masë, edhe më lart po të shikoni rrezikohen. Ndërtimet e reja që bën para viti akoma janë para 2 vjetësh, janë pa vlera. Na shqetëson shumë. Përderisa nuk është përfunduar tamam siç duhet, normal ja. Ajo nëse do lihet ashtu mund të filloj ta haj akoma të zepallatin. Përroi i Zeranikës është një nga shqetësimet më kryesore në çdo sezon shiras, që vetëm për banorët që jetojnë përgjatë tij, por për të gjithë qytetin. Ata thonë se vetmja zgjidhje është ndërhyrja e plotë në të gjithë shtratin e tij, por kjo që kërkon fonde të cilat bashkia e Elbasanit nuk i ka në dispozicion. Në këto kushte banorëve të Elbasanit u mbetet të shpresojnë për mot me sa më pak rreshje.